Lucas Rusty, como que Rusty, exact, i zotit Barry. Un jam ata që kam justifikuar shumë Gazben Barry, edhe tashmë si që thate dhe ju, se ju e pasqyruar disa pika, disa dialektika të ti, disa veprime të ti, po, si që në jurisprudence, kur do të kërkosh kush e ka bërë një krim, shiko se kush ka përfituar prej ti. Tashmë ka ndodhur shumë krime, po e quaj, të tila, ndaj demokratëve dhe ndaj partisë demokratike, shumë si ka pas shpine. Që sa do të justifikosh të kur t'jesh manipulusi më i zoti, më i jafë, nuk i justifikon të. Unë do të anisja, në fakt, jo vetëm aty ku e njësët juve me këmgullin e zotit Barli që mos të dite me 61 kryetar, kandidat për kryetar bashkish, po zot, ka njësu shumë më herët, fika pas shpine që zotit Barli dhe një grup deputetës që a i ka ngullur Partitë Demokratike. Unë do të anisja nga data 17-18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 -
dhe u mandatua zoti Bardi nga Partia Demokratike dhe për Balti ishte si negociator zoti Paloka. Edhe se fjala negociator shumë serioze. Kur aty ishte thjesht në një kafene, dy ish koleg, dy ish shok partia. Nuk quhet negociator në fakt, por ne po i quajmë për etikë të debatit, të emisionit. Në fakt, më ka bërë gjithmonë përshtypje që zoti Bardi asnjëherë nuk e tha të vërtetën, asnjëherë nuk i nxori faktet në dritë. Për çfarë kam fjalën, unë kam thënë edhe një herë në emisionin tuaj më parë, që ndërkohë që zoti Bardi takohej me zotin Paloka, gjasme për të kërkuar një modalitet bashkëpunimi për 14 maj, për të dalë kandidatë të përbashkët, Berisha e bënte fakt të kryer në kryesinë e rithemelimit që që u bënte në zyrat e shtypit e Partisë Demokratike Shqiptare, e protokolluar dokumenti ku me të gjitha votat, me dakordësi të plot, bie në dakord që Partia Demokratike Rithemeluar, po e quajmë, e Berishës, do dilte me 61 kandidat të pavarur, jo me aleancë me Partisë Demokratike Shqiptare, pas një lloj marrëveshje, por me aleatin e tyre shpartin e liris, në 61 bashkit vëndit. Ky dokument ka qenë i protokolluar, dhe unë e kam thënë në emisionin tuaj, ndërkohë që zoti Bardi ishte te kafe Elizeja me Edi Palogzën dhe tentonte të kishte një negociat, Berisha e kishte mbyllur marrëveshjen me Ilir Medhën që do dilte me 61 kandidat. Po e them unë këtu, emrin, për marrë unë koston, ka qenë Ivi Kaso, që e ka nxjerr dokumentin e ja ka ofruar Partisë Demokratike Zyrtare, ja ka ofruar dhe zotit Bardi. Dokument të i cili vërtetoj me orë, me datë, diskutime, si që janë dokumentet e partisë. Që Berisha e ka pasur të adhër, pse nuk e nxori Gaz Bardi këtë dokument? Nuk ka bërë gjithmonë përshtypje. E kishte këtë dokument, dhe ai ishte një arëm shumë e fort, të i cili mund t'i vende që ndile në opinionin publik, në emision, si që Deltani dhe thot, jo, po ne një ka një një ajsh, nuk më kam cunguar, kam cungim të pushtetit tip, që sekretari përgjishëm bënda partis. Gazmend Bardi thot dhe deklaratat e ti, zotja Sana, janë që unë nuk përdorem për interesat asë kujt. Pra, në regull, dakord. Po, dakord, në regull, mund të flasë është këshu, po unë po flasë me fakte, do me thënë, është një dokument i tjil, që e vërteton, zoti Bardi e ka pasur, unë pra me përmënda dhe që kush e ka nëzirë, ka nëzirë është Ivi Kaso. Pse nuk e përdori zoti Bardi për treguar fasadën e shumëtuar dhe falsitetin e Berishës, me hipokrizin e Berishës me demokratët, që ndërkohë që këte i thoshtë ne do gjemi gjuhë bashkëpunimi me rithemelimi dhe për dëzyrtare, ndërkohë këte i e mbyllte në kryesinë e tij që nuk kishte asnjë lloj bashkëpunimi, në të njëjtën orar, në të njëjtën vend. Kjo më ka ngritur pyetjen e parë. Pastaj vazhdojmë. Mbasi zoti Bardi, se kjo është një diskreditim dhe një poshtërim që Berisha i bëri Bardit. Po i se vërtetë se edhe i Palokës, po neve këtojmi për zotin Bardit. Pasi e poshtëroj në këtë mënyrë dhe pas gjitha akuzave që për çështje morali kryesisht dhe korrupsioni morali politik dhe korrupsioni politik që zoti Bardi kishte ngritur për zotin Berisha dhe anasjellta zoti Berisha akuzonte si vrasësin e vërtet bashkë me Taulant Ballun dhe zotit Erin Gjuvani dhe tradhtarin e
efektivit arbër pa plekaj, pas një justifikim, pas një loj baze morale, shkoj në festën e fund vitit që organizoi deputeti Gjelal Gziu, shkoj dhe kërcikti gotat me zotin Berisha në drekën e fund vitit. E pa justifikueshme dhe kjo. Tani, kryetarët e thjesht mund mendoj që çfarë problemi ka se kërcitën gotat. Shko, ajo... Jo, kryetarët, shko, për ta bërë dhe për pak bashkëbisedim, qytetarët në këtë rast thonë që këta janë bashkë edhe më mirë thonë zgjedhim Ramën dhe jemi në rregull, qytetarët e kanë zgjedhur. Po fol për demokratët që kanë mbështetur linjën zyrtare të Partisë Demokratike, nisë nga ata. Se qytetarët zoti Hasana në fakt janë të qartë, thonë këta vënë gjithë te Berisha, ne prap kur të vëmë për të votuar, më mirë Ramën thonë jemi në rregull. Po për demokratët që kanë mbështetur dhe demokratët që kanë sakrifikuar, nisë nga ata dhe më pas kalohet të qytetarët pastaj. Të falenderoj për korrigimin eksakt fare, ashtu është. Demokratët që ishin skeptik dhe ishin akoma të ndrojtur për sinqeritetin e lëvizjes PD zyrtare të drejtuar nga zoti Ali Bey në atë kohë, morën goditjen në atë mënyrë, ishte akt politik, që i tregon që shikoj se ne po zgjemi për momentin, po një ditë afërm dhe mi prap bashkë ne ja po ham bashkë po kërcasim votat bashkë po i themi gëzuar njëri tjetrit bashkë. Dhe këto janë akte politike të mirë llogaritura tashmë, të mirë kalkuluara, se janë të ndërlidhura, janë pjesë e një panorame. Pra, është marrëveshja fallse me negociata fallse me zotin Paloka që kur nuk e zbardhi zoti Bardhi. Është kërcitja e gotave me Berishën që i dha një mesazh demokratëve. Aq më tepër pasaj si shtoni edhe juve shqiptarve, që janë elektorati gri.